Kazema kişe krevada. Mira po kishin si krevada. Tualetin e kishe kush bëja. Ngros. Pashu që cote, qa, e deshe me pa menire pa prape? Jo, mor. Ashtë me buton, mor, ashtë me ftoj, ashtë me rostat. Buni pështipje si kur s'ka në dhe si gjithë. I qo dhe makinës që ngros dhe ftoj. Shiko, Egda, ose e los të gjë, ose realisht ka dy karaktere dhe nga vetës. Bipolaritet. Ka dy personaje, dhe i ndodhë natyrshëm, dhe buton? Reostat. Rostat është kjo që... Po nuk e di asë termostat, është kjo termostat. Po me sa ka kuptuar në realiste, e mu ke 2 personaje për në termostat. Së nuk qa, dhe. Kanë qa, është aktore dhe gjithë ka përdi e lërë. Ua, u shofto dhe më hajtë bukë, vla. Deri sa u bët ditë jashtë, nuk ka fjetë asë njeri në shpio. Shofto dhe më hajtë. Qa bërtiste për pa kërcitit i thua për të bërtiste. Me e glion, me e gazin e... Ure, qa si thava, të lendisi fare, shau, kësë, e kërcë në ojë. Do t'a lëpish i thosht atë zarin që the kur dalin në shashtë. Kur dalin në zarin që the kur dalin pish. Ja, motrë dy vletërë. Nuk e di e va, ka dy pole e va, nuk e... Gjuna, ma më duke ma vjen kek në ja. Se nuk duke se bën loj e va të i gjë. Nuk më duke të loj e va. Ajo përpiqet me bëlloj, ama kur ik zari me ta hëndë. E, pra e, këtë po të them, më varë. Se më bëndo. Ate shamatën me gjithë e donë të vete, se i hapi vetë, tek, pëse shërti, pëse bëndi, për ti që ke qiklet, për ti. Se po donë të mërë që vetë me njoni, pëse u mërë dhe me gazin, u mërë me ledionin, u mërë me eriolet. U mërë dhe me më në fund. U mërë dhe me dhe në fund. Po sot më duke të kërëfut me plana e për të lënë atë dhe. Ajo, po, e, me e mëllë, që jamë, së fut në shërë me atë vajtës. Po, vlad, e bënë, sepse dhjet që në momentin që do visës dhëtë atë diskutojnë gjithmonë atë gjë, do jetë lajnë. Do jetë një, do jetë gjëa kryesore për të marrë deri diku, për momentin. Në dhe jo fut. Kur të dalim aty, kur të ulemi të gjithë. Amane. Po, vlad, kanë kumptuar diçka këta. Që këto i gjëra, njëra po keqë fliten shumë, dhe hajde po e bëdëm, s'ka problem vetëm të fliten. E peti që a tha Ilisa, s'me keni zënë emri farë, sa të ishte mërzitur. Në falë, përgjithë dhe në falë. Por e dha, kur thamë prajmë, zënë. Po përgjithë dhe në, po përgjithë dhamë, në falë. E po s'ke i bërë shteri, dhe është në këtë në qëtësi, dhe është. Ka kuftuar diçka që nuk bëndë protagonist ndryshe ata. Ata! Ja, më fatja, si përte, po që janë të një. Një pra e të thash, me që meqë. Të shiri me që meqë. Me me që meqë. Ke qënë një vënd që s'kam qënë unë, po hajtë, do vete dhe atë do bërë një me që meqë. Kam bardhë me do vëtë zërë. Kam të bardhë. Po, ha? Do të me të qujë herë. Po si mojë. Do vete, do vete, do vete, do vete, do vete. Opa, bo, bo, bo. Ne si ku në kanë zirë shpia jashtë, plak se në ku më shku. Ky është Big Brother i më i pa gjumë që i ka egzistu në herë. Në vërtet. Unë këtorë s'kam pa në herë njërë të ne. Jo, vë, maksimum dhe i 2, vë. Dhe i 6.